A e kuptoni ju se qa po bëhet Shqipëri në orën 1 natës apo se kuptoni më? Jam këtu te kryeministria. Dhe siç e shihni, këtu protestuesi përjetshëm, Adriatik Llapaj, po bën protestën e radhës. Ja pash njoftimin në Facebook, e ka nisur në datë 8 dhjetor, që është dhe dita simbolike e demokracisë në Shqipëri, dhe ka dalë sërisht pas 3 vitesh protest që bënda atëre për çmimet, po kësaj radhe ka kundër Edi Ramës dhe politikave të tij, që sipas atij ka kapur drejtësinë e tjera e tjera. Siç u thash, ora është 1 e natës. Normalisht qyteti është bosh. E nisi i vetëm në formë simbolike, por siç e shihni, janë bashkuar shumë të tjerë dhe pritet që të vazhdoj pa ndalim. Nuk e di sa do zgjasi, por në ditët vazhdim do shikohet se si do shkojë kjo protestë. Kaq është video për sot, shihemi prapë nesër.